Ekipi i Elbasanit kryesoni vetëm Superligën Shqiptare duke grumbulluar 29 pikë, një pikë më shumë se Egnati e vendit të dytë, ndërsa nesër pret në shtëpi ekipin e Vorës. Situata te kampi verde blu duket pozitive pas rezultatit të marrë ndaj Vllaznisë. Ish futbollisti dhe trajneri i Elbasanit Luan Deliu, teksa analizon situatën te Elbasani, pohon se ekipi është në rrugë të mbar, pasi hyn në fushë vetëm për të fituar. Para herë komplimentet më mëdha flas për Elbasanin sot. Se para ban krenar edhe ne si ish futbollista apo si qytetar të këtij qyteti, si tifozat të këtij klubi të ri. Para ban krenar për arsye sepse po shikojmë vetëm tonë dhe duke menduar për historinë e këtij klubi, që megjithënë kemi qenë në dikur. Edhe megjithënë jemi krenar. Para Elbasani është në një rrugë krejtësisht të mbar, e kam thënë një kohë përpara në një intervistë tjetër. Është në një rrugë të mbar për arsye sepse është formuar një mentalitet dhe një grup të cilët ato po punojnë jashtëmasë shumë. Grupi fillon që grupi që drejton klubin, që presidenti, drejtori i klubit, kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, duke afruar dhe lojtarët, duke qenë korrekt me lojtarët në të gjitha drejtimet. Fillon me stafin drejtues të klubit, me në krye trejnerit, ato që drejtojnë ekipin, megjithatë ato kanë bërë një punë, edhe jo vetëm punë fizike, por edhe punë shkencore. Domethënë ekipi i Elbasanit ka një mentalitet loje. Ditë të luaj në atë drejtimin që hyn për fitore, dhe kjo është mentaliteti që ato kanë kultivuar ky ekip. Dhe fundit është tifozëria që na mbështet dhe jemi prima. Dhe për ato unë bëj një falënderim të jashtëzakonshëm, pavarësisht 2-3 gjëra të vogla që kam ndonjëherë ka si aty në por tifozëria jon është megjithënë një tifozëri të cilët ato duhet ta ndjej vetëm krenar edhe ne që kemi ata. Përballja Elbasani Vora do të luhet ditën e shtunë orën 16:30 në Elbasan Arena.